Rruga e Rufat Ramadanit për Nëmeke fillon prej këtu. Ka qendra e shëndetit publik në Shkup. Ai fillimisht duhet të merë vërtetim se është mirë me shëndetin, e më pas edhe duhet të vaksinohet. Dupër ben, 44 një haqë Rufat? Po. Mosha nuk është problem për Rufatin, edhe pse 73 vjeqar, dëshira e male për ta parë varin e të dërguarit Muhammedit a.s. i jep kurajo që në këtë mosh t'i kryej punët vetë. Ashtë o revacion pa vakcinës mundesh me kalu kufinin, me shku më dërgjavë të hujqë, pa qare vakcinë me mosë të kish. Si qirë si e so zotit shkuj, nuk kuj zhaliti parët se sekum. Për gajleve të qoj atë farëzën tem në vend që zdojt me qoha. Mjekja Luljeta i Merit thot se është shumë rëndësishme që të gjithë haxhilerët të vaksinohen, për shkak të sëmundjeve ngjitse dhe forcimit të imunitetit. Parashihet që vakcina do t'i mbronë plotësisht, dhe më thonë 3 vite janë të mbrojtu nga kjo vakcinë. Mirë po përsëri, ata kur të kthehen prej Mekës, e kemi në kontrollimin e tyre e bajmë, në qofë se ka probleme, në qofë se dikush është i sëmur pa marë parasysh prej qka, atëherë ka tretmanet të mëtutjeshme në qendrën në klinikën infektive në Shkup. Këtë vit, 1050 persona kanë vendosur që të vizitojnë vendin e shenjtë për muslimanët. Për dallim nga vjet, kur haxhilerët paguanin 3400 euro, këtë vit do të paguajnë 100 euro më pak. Sekretari përgjithshëm i Bashkisë Islame të Maqedonisë Irsal Jakupi informoi se BFI ka bërë të gjitha përgatitjet. Do të udhëtojmë me linjë direkte prej Shkupi në Xhide, edhe kthimi do të jetë prej Medinës për në Shkup. Udhëtimet bëhen me datë 25 dhe 26 gusht, edhe këthimi dhe të bëhet më 9 korik. Si vjetë, shmimet e haqit janë më të lira në krasi me vitin e kaluar. 3.900 dolar nuk bëna së 3.400 euro, po janë 3.250 euro, me vjetë kemi pas 3.400 euro. Haqi është shtylla e pesë e islamit. Si pas normave islame, haqi është obligim njëherë në jetë për si cilin musliman që i ka kushtet.